Gjykata e Tiranës ka lënë në qeli 19-vjeçarin Albano Kusi, i cili akuzohet për vrasjen me dashje të 22-vjeçarit Shkëlqim Nozlli në Krap disa ditë më parë. Ndërkohë që ka dhënë masën detyrim paraqitje për dy punonjësit e burgut 313 Ilir Ademi dhe Julian Nuho për moskallëzim krimi. Masa me dyert të mbyllura në gjykatë është bërë që në orët e para të mëngjesit për të përfunduar pas afro një ore gjysmë. Gjyqtarja Fatmira Hajdari, pasi dëgjoi provat e vëna në dispozicion nga prokurorit çështjes, caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Kusin. Sipas burimeve zyrtare të kësaj gjykate, mësohet se Iriu i dënuar dhe për armbajtje pa leje nuk ka dhënë asnjë deklaratë gjatë masës, ndërsa në lidhje me policët e burgjeve Ademi dhe Nuho, gjykata është mjaftuar me detyrim paraqitjeje. Ngjarja për të cilën u akuzuan tre personat ishte vrasja e Nozllit 5 ditë më parë, trupi i të cilit u gjet në kilometrin e 24 të aksit rrugor Tiranë-Elbasan. Sipas variantit zyrtar të policisë së Tiranës, vrasja ndodhi për prishje pazaresh, ku viktima kishte bler armë nga i akuzuari dhe nuk i kishte dhënë shumën e parave për 2000 eurosh.